Të nderuar, asalamu alaikum. Kam kënaqësinë që sot, alhamdulillah, në këtë ditë të bekuar Ramazani, të ndaj me juve një gëzim të shumë pritur, një pyetje që kahmoti e keni bërë dhe sot kam dalë që t'ju jap për këtë përgjigje. Libri Ta njohim Allahun, alhamdulillah, doli nga shtypi. Doli nga shtypi tashmë i kompletuar në 7 vëllime. Një botim shumë ekskluziv dhe shumë të bukur. Me një përkujdesje të veçantë edhe për brendin, po edhe për t'jashtmen e tij. Libri ka 7 vëllime dhe këtu janë të përmbledhura emrat e Allahut xhallahu ala, një përmbledhje që padyshim konsideroj se i duhet çdo shtëpie, çdo xhamie, çdo vend ku frekuentojnë besimtarët dhe njerëz përgjithësi. Njohja e Allahut është nga çështjet bazike në jetën e besimtarit. Njohja e Allahut e përmirëson zemrën. Pastaj zemra e përmirësuar dhe rregulluar dhe ndërtuar si duhet, funksionon pastaj në shërbim të adhurimit të Allahut mënduar dhe funksionon pastaj edhe gjuha si duhet dhe gjymtyrë dhe tërqenia. Shpresoj që këtë libër ta keni në duart e juaja dhe të përfitoni sa më shumë prej tij. Zoti ju shpëlbeft e përfitim të këndshëm nga libri dhe mos harroni në duat e juaja. Zoti ju shpëlbeft.